Tani Franco, çfarë po ndodh? Dhe Drizan më një herë të kaloj te ty për të marrë një koment për atë çfarë po ndodh mes Wagner dhe Vladimir Putin, mes Prigozhin dhe Vladimir Putin, dy miqve dikurshëm. Dy miq të dikurshëm, Yevgeni Prigozhin e nisi një biznesmen i zakonshëm dhe më pas i shumëfishon të ardhurat, fillimisht thuhet duke shitur hot dog dhe duke hapur dyqane pa fund në Moskë dhe më pas në Shën Petersburg dhe në qytetet të tjera të Rusis, por nga ana tjetër duke e parë që ai ishte një personazh që e vlerësonte tej mase presidentin Putin, Putin e afron. Dhe Prigozhin duhet kuptuar që në psiqikën e tij ka vlerësuar SS-ët, mënyrën e organizimit të Gjermanisë naziste. Mëtej, Prigozhin arriti dhe në momentin që në 2014 filloi sulmi i Rusisë kundër Krimes, ai ka luajtur një rol aktiv. Dhe gjithmonë mëtej, duket sikur punët e pista, punët që nuk i bënte dot ushtria ruse, nuk i bënte dot Shoigu, apo dhe ai fillon dhe ja kalon Prigozhinit, i cili fillon dhe fuqizohet dhe përdoret në Ukrainë, përdoret në Europë, përdoret në Afrikë. Në shumë raste ka ndërhyrë me trupat e tij. Por çfarë ndodh kjo? Kjo ndodh që për një tru të formatit të Prigozhinit, i duket sikur ka kapërcyer shumë çka dhe tani është në gjendje të vendos edhe për të ardhmen e Rusisë. Këtu gjykoi u bën disa javë thimi që Prigozhin dhe Shoigu ka mos marrveshje të thekshme. Prigozhin e ka akuzuar atë se nuk po e pajis me armatim, nuk po e është shumë i frenuar në përzgjedhjen e ushtarëve të rinj. Ai sulmoi dhe elitën ruse, Prigozhin, duke thënë fëmijët tuaj i mbani në përshkolla, i mbani në perëndim, ndërsa fëmijët e të varfë janë duke luftuar në front në Ukrainë, duke kapur edhe një pjesë të nervit të popullit rus. Pa, duket si Cilenini dhe Stalini pa fjalimet e tyre, apo nuk kam gabim. Jo, nuk e ke fare gabim, për të vetmen arsye se këtë fjalë që ti the tani e përdori presidenti Putin në këtë fjalim përpara një ore. Tha, kërkohet që situata të kaloj në vitin 1917-18, që ne e dim që ishte koha e konfuzionit të madh nga kush përtheu dhe revolucioni rus.